Atëherë, faleminderit shumë për interesimin e juaj sonte. Lejoni të them se sonte është një natë bukur e rëndë për Republikën e Kosovës, me qenë se lëvizja vetëvendose inicioi përmbysjen e rendit kushtetues dhe rendit demokratik të Republikës Kosovës. Një rast i paprecedent, jo demokratik, antikushtetues për shtetin tonë të ri. Ky sabotim i kushtetutës, institucioneve të Republikës, ka përgjegjësi të lartë dhe këtë përgjegjësi të lartë do ta mbajnë ata që tentuan dhe iniciuan përmbysjen e këtij rendi kushtetues. LDK-ja nënvizon, e thekson dhe vazhdon ta mbrojë idenë se nisja seancës pa respektim të kurumit minimal është rasti pa precedent, siç ka qenë edhe herën e kaluar në seancën e 5 prillit. Si të tillë e dënojmë dhe natyrisht do ta mbrojmë me çdo mjet e çdo çmim, me qenë se Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe vetë Republika Kosovës është e panegociueshme këtë kohë. Natyrisht ju e dini tashmë qëndrimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës është i pandryshueshëm, është konsistent që nga dita e parë deri më tani. Madje lëvizja vetëvendosje është zotuar që nga takimi i parë që nuk do të ketë kandidatura të imponuara siç e kemi pasur katër kandidatura deri më tani. LDK-ja ka bën thirrje në vazhdimisht që vetmja mënyrë për zgjedhur presidentin e ardhshëm të Republikës Kosovës është nëpërmjet një marrëveshje politike. Edhe për këtë marrëveshje politike kemi pasur një propozim, kemi pasur një zotim, kemi pasur një qëndrim të cilën lëvizja vetëvendosje nuk ka konsideruar të denjë ta respektoj. Prandaj këtu janë, le të themi, shfaqje monopartiake që nuk i shërbejnë demokracisë, nuk janë të denja për Republikën e Kosovës dhe po na dërgojnë drejt zgjedhjeve të reja të radhës për shkak se një parti politike nuk e kupton kompromisin, nuk ka dëshmëri të merret me çështjet bazike për cilat po flasim ne, dhe provon të përmbys rendin kushtetues dhe demokratik të Republikës Kosovës me çdo çmim, me çdo mjet për të siguruar paqartësi dhe jo stabilitet institucional. Është e padenjë për Republikën, qytetarët e Kosovës nuk e meritojnë një sjellje të tillë dhe Republika e Kosovës si shtet i ri, por demokratik, me traditë demokratike, nuk do ta duroj një eksperiment të tillë politik. Zotja Abdigjiku, a vlen më ajo oferta nëse mund ta quajmë që jeni të gatshëm ta propozoni Vjosa Osmanin, kur tashmë vetëvendosje doli me 2 kandidatura, duke mos e marrë parasysh ofertën e juaj apo qëndrimin e juaj, dhe nëse vazhdohet proceduralisht në këtë formë siç ka nisur në 3 raunde, dhe po konsideroni se shkelje kushtetuese, a do t'i drejtoheni me një lëndë gjykatës kushtetuese në këtë rast? E para punës, unë besoj që në atë shfaqjen në monologun që e pat lëvizja vetëvendosje, ata refuzuan propozimin tonë. Si është e mundur të flasësh 2 orë dhe mos flasësh për propozimin për marrëveshje politike të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kjo është vërtet e habitshme. Dyta, duhet shpresoj që raundi i parë nuk është konsumu, përndryshe LDK do të mbledh gjitha organet e veta partijake për të konsideruar hapat më të teshëm, sepse përtej Republikës dhe Kushtetutës kemi ku shkojmë. Natyrisht ne nuk marrim dhe s'mund të marrim pjesë në skenar të palaçeve politike siç pam deri më tani, po duam marrëveshje serioze institucionale për zgjedhjet e presidentit. Duhet të them po ashtu, si gjithë ata që bën pjesë këtij skenari tregojnë minimalisht integritet. Siç duket se treguan dhe kandidatët e parë, të cilët në atë monologun në seancën monopartiake të orës 5, s'lan zez pa thënë për secilin parti politike, e pretendonin të ishin president unifikues të Republikës. Apo e shihni që as ata vetë nuk i besojnë as vetës në bindje thella se janë faktur unifikues, siç kemi thonë gjithherë. Zotra Abdigjiku, për gjatë krejt ditës të fillu për shefët grupit parlamentar vetëvendosje se tek deputetët e tjerë kanë thënë që nëse LDK-i ka 15 vota, atëherë hajde na pjavojmë në pjesën tjetër dhe ta zgjidhim presidentin. Që po me shëndërron bateja është nëse ka konkret ata? LDK-ja gjithmonë i ka pas 15 nënshkrime për kandidatin e pruzuar nga LDK-ja. Unë nuk flas në emrin tim dhe vetëm në emrin tim, flas në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po me qenë se ngretet këtë pyetje, ja ku janë 15 nënshkrime të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe besoj që kjo është dashur ta përmbyll gjithë debatin
politikë në Kosovë. 15 nënshkrime të LDK-s, 15 nënshkrime të LDK-s, e pësojmë edhe më vonë, mos u lodhni hiç. Edhe më mirë. 15 nënshkrime të LDK-s, 15 nënshkrime të LDK-s për kandidatin e propozuar të LDK-s. Me qenë se ngritët, po në këto nënshkrime s'kam dashur të bëj pjesë të lojrave politike, sepse janë serioze. LDK-ja megjithatë vepron në mënyrë shumë institucionale, faleminderit jonë. Dhe është serioze në qëndrimet e veta politike. Nuk propozon diçka LDK-ja çfarë s'mund të qëndroj prapa politikisht. Për kandidatin e propozuar nga LDK dhe siç kam thënë dhe herën e kaluar mund të ishte edhe Vjota Osmani. Për besë, jo asnjëherë, asnjë moment, e kandidatën e dytë as nuk e njohim. Po provuam ta kërkojmë për ta kuptuar se kush është. Ju faleminderit gjithëve për vëmendjen. Shihemi nesër në ora 10.